në Ballkan. Dhe rrugja e stabilitetit në Ballkan nuk është çështje veçes Kosovës e Serbisë. Dhe kjo duhet kuptohet esencialisht. Është çështje që shkon përtej kornizave, përtej kornizave ku mrin Kosova apo Serbia. Është çështje shumë më e madhe, është shumë më komplekse. Prandaj nuk duhet me lehtësi të refuzohet çfarëdo. Dikush mund të thot duke mbrojtur një qëndrim racional se hap rrugë për zgjidhje gjithë përfshirëse. Po mbroni anën e këtij e atij. Është lehtësi e interpretimit. Këtu unë personalisht po mbroj iden e marrëveshjes gjithë përfshirëse, ligjërisht obligueshme, të përqendruar në njohje, dhe po e mbroj fuqishëm, vërtet po shfaqem fuqishëm kundër hudhjes së postbloqeve timta, politike, diplomatike, në atë rrugë. Sepse postbloqet politike e bëjnë të pamundshme ndjekje në rrugës së marrëveshjes gjithë përfshirëse. Dhe unë ju siguroj që ky është interes i Serbisë dhe i Rusisë, jo i Kosovës. Absolutisht jo i Kosovës. Është ekskluzivisht interes i Rusisë dhe i Serbisë. Prandaj, përtej fjalëve, komenteve, interpretimeve të dosidoshme për fenomenet politike në Kosovë, të gjithë duhet të kuptojnë atë që është esenciale. Ky vend ka nevojë të konsolidohet në rrafshin ekonomik. Nuk ka asnjë mundësi, asnjë teori që ky vend do të konsolidohet, do të fillojë të konsolidohet në rrafshin ekonomik, pa i mbyllë një problem aq të madh si është problemi i raporteve me Serbia. Mund ta njohë Kosovën, pasi shpeshherë interpretohet edhe ajo se çka do që të bëj Kosova, Serbia asesi nuk do ta marrë këtë vendim po edhe për të realizu njohjen kundrejt Kosovës për çka dhe në opinion është diskutu në base një ide e një marrëveshje që hap rrugë për Kosovën në drejtime të tjera, por që në base njohja mund të mbetet si pjesë e papërfunduar ende. Ndrin, edhe kjo temë është bërë çështja e njohjes, mos njohjes, po interpretohet tepër sipërfaqësisht, shpeshherë, pa ja dhënë dimensionin e duhur. Po e them kryet radhës, Serbia do të detyrohet ta njohë Kosovën, patjetër. Pat qef. Tashti. Nëse flasim për marrëveshje gjithë përfshirëse, e cila nënkupton konstatimin pa ekuivok të ekzistencës së dy shteteve të pamvarur në Ballkan, cilat nuk e njohin njëra tjetrën, derisa detyrohen të njohin, dhe një marrëveshje e tillë hap rrugë për antarësim në NATO, për patjetër njohje e pesë vendeve mos njohëse. Po, të Bashkimit Evropian. Dhe heq çdo pengesë tjetër në komunikimin e Kosovës si shtet. Serbia në atë variant, cili natyrisht duhet negociohet fuqishëm, të insistohet në njohje, Serbia pas pak vitesh do të detyrohet të marrë vendim të vështirë, nëse e synon Bashkimin Evropian dhe integrimin në Bashkimin Evropian. Po, natyrisht. Sepse as Serbia, as Kosova do të mund të integrohen BE pa e njohur njëra tjetrën si shtetet pavarur dhe sovran. Nuk do të mund të shkojnë me çështje të hapura. Pra, nuk duhet në politikë, jo rastësisht është baba jatë këtu përmend.